Përgatituni për dasmën më të bujshme të vitit. Jeff Bezos, themeluesi i Amazonit, ka zgjedhur pikërisht Venecian romantike për t'i thënë po Lauren Sanchez. Por prit. Nuk është thjesht një dasmë, është super spektakël miliarderi, çifti do martohet mbi jahtin luksoz prej 500 milionë dollarësh, Curve që është si një pallat mbi ujë. Të ftuar? Një listë VIP, Beyoncé, Kim Kardashian, Leonardo DiCaprio e deri te Ivanka Trump. Ceremonitë tre ditore do zhvillohen në vende historike dhe dhuratat për të ftuarit? Gotë Murano 150 euro copa, specialitete veneciane. Thjesht mbretëror. Por jo të gjithë janë të lumtur. Venedikasit kanë dalë me pankarta dhe paralajmërojnë protesta. Thonë se Bezos po përdor qytetin si skenë për show-in e tij miliarder. Ndërkohë, bashkia e sheh këtë si mundësi për të sjellë miliona në qytet. Por a është kjo dasmë një bekim apo një pushtim për venecianët? Na tregoni në komente.